Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se po të akohemi. Unë jam në Arsha Sivari, arsimtar i lëndës teknologji MedTech. Sot, ne do të mësojmë për njësinë mësimore vizatimi me kompjuter. Rezultatet e të nxënit të njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të arrijë njohjen e programit për vizatim me kompjuter, ekzekuton praktikisht programin për vizatim me kompjuter. Programi për vizatim Paint është programi i sistemit operativ Windows dhe mundëson vizatim të lehtë dhe të shpejtë, sidomos për ata të cilët janë fillestar. Aktivizimi i programit për vizatim bëhet në disa mënyra: Start, Programs, Windows, Accessors, Paint. Pastaj, shënohet në shiritin Search, Paint, klikojmë mbi ikonën e programit, Paint, dhe hapet programi. Është e preferueshme që shfrytëzimi i këtij programi të bëhet me ndihmën e miut apo mausit, sepse në të kundërtën lëvizja e kursorit në ekran dhe pozicionimi i tij në vend të dëshiruar është shumë i vështirë. Për të përdorur më lehtësi programin Paint, është e nevojshme të njohim funksionin e veglave të cilat rëndomt kombinohen me paletën e ngjyrave përkatëse. Pra, elementet e programit Paint janë vegla për shfrytëzim e opsioneve që i mundëson clipboardit, veglat për formatizimin e figurave, veglat për vizatim lapsi, goma, brusha e tjerë, veglat për vizatim të figurave të gatshme, pastaj kemi veglat për përcaktimin e trashësisë së vijës, dhe në fund, veglat për përcaktimin e ngjyrave. Vizatimi i bërë duhet të ruajtur e kompjuter. Kjo bëhet duke përdorur opsionin File. Ndërsa, nga nën menyja që fituhet, në këtë rast, merë opsionin Save. Pas ekzekutimit të këti nën opsioni, fituhen dritaret e opsionit File Name, ku shënohet emri në të cilin do të ruhet vizatimin tuaj. Kujdes, gjatë shënimit e emrit, duhet të keni kujdes të mos shënoni emër të njëjtë me ndonjë vizatim para prak, sepse vizatimi i parë humbet dhe në vend të tij do të figuroj vizatimi momental. Pra, ja si mund të jetë një vizatim në Paint, mund të zhvilloni ide shumë më kreative dhe ta shprehni talentin tuaj. Prandaj, do të veprojmë në mënyrë praktike në hapjen e programit për vizatim në Paint. Pra, për ta shikuar se si mund të hapet programi e për vizatim Paint, ne do të shkojmë tek menyja Start. Do të hapet tabela dialoguese dhe pastaj do të kërkojmë nëpërmes të shiritit rreshqetës programin Microsoft Office apo edhe programin kërkojmë deri sa të shkojmë tek Windows Accessors dhe me klikim të miut apo tastit të miut prapë me shiritin rreshqetës do të kërkojmë deri tek Paint. Dhe në këtë rast, do të na hapet programi Paint. Mirë po është e rëndësishme të thuhet se kemi edhe një mundësi tjetër të hapjes, prandaj ne do të mbyllim për të provuar për herën e dytë. Pra, radha
Apo mënyra e dytë e të punuarit të hapjes së saj, klikojmë në search dhe shkruajmë paint, klikojmë tek ikona e paint dhe në këtë rast do të na hapet programi paint. Pra, programi paint është një program me anëtës së cilit ne duhem të arkëtohemi apo dhe të bëjmë vizatimet të ndryshme. Për të realizuar vizatimin në paint, ne kemi mundësi të përdorim forma të ndryshme, të gatshme, të rubrikës shapes, apo edhe format tjera të cilat ne mund të përdorim në gjatë përdorimit. Në këtë rast, po e prezentojmë një vizatim, i cili shkojmë dhe marrim ngjyrën e sesë, pastaj shkojmë tek kanta dhe krijojmë figurat e gatshme të cilat i marrim tek shapes. Dhe kështu, ne mund të krijojmë objekte apo forma të ndryshme të cilat na japin mundësinë e të paraqiturit të objekteve, ashtu si kurse janë imazhet e një objekti gjatë natës. Pra, gjitha këto na po i mundëson në përmes të fushës shapes dhe formave, të cilat në këtë rast ne po krijojmë forma të objektet, si që është ndërtesa në qytet, dhe si të tila, ne do të arrim rezultatet e një vizatimi atraktiv, po thuise shumë i thjesht, që ju nxënësat të dashur mund të tregoni kreativitetin e juaj gjatë punës në paint. Prandaj, ne këtu po e paraqesim një vizatim të thjesht, ku si elemente tjera të këti vizatimit janë edhe marrja e formave të tjera, si që është për shembull në rastin tonë ylli, dhe yllin do të paraqesim me ngjyrën e verdhë, ashtu edhe si që shifët në realitet, tek objektet të cilat ne edhe i shohim në natyrë. Pra, kemi madhësi të ndryshme të yjeve, po munden me qenë yje të mdhej, por munden me qenë edhe yje të vogël, që mund të jetë pothuajse edhe si pika. Prandaj, prap shkojmë dhe bëjmë ngjyrosjen e yjeve. Me ngjyrën e verdhë që t'jenë pak më të shëndretshëm. Dhe kështu, ne mund të bëjmë një vizatim, po thuise, atraktiv, apo edhe si pas kërkesave të lëndëve së artit figurativ. Si që thamë edhe më herët, ne mund të bëjmë ruajtjen e programit, duke e emërtuar me një emër të ri, duke patur parasysh se vizatimin të cilin e ruajmë po me të njëjtin emër, mund edhe të na humbë. Prandaj, shkojmë tek file dhe klikojmë tek save as. Prandaj, e shkruajmë emrin e vizatimit tonë. Në këtë rast është vizatimi im i parë. Dhe më pastaj do të klikojmë në save. Pra, veprimi është i ngatalshëm, mirë po që të arrihet rezultati i duhur në punën tonë të cilën edhe e kemi punuar. Pra, në këtë rast, puna
është se vizatimi ynë do të rruhet në desktopin e kompjuterit tonë. Në detyrë shtëpie, vizatoni një ide kreative në tuajën në programin për vizatim Paint, ruajeni dhe dërgoni në emailin e mësimdhënësve tuaj. Njësia mësimore gjendet në faqe 93-95 të librit nga shtëpia botuese Dugaqini. Nxënës të dashur, miru pafshem në orët e ardhshme.